Një tjetër masakër kulturore ka ndodhur në qytetin e Korçës. Pas shtukjes së pikturave, Shtëpia e shpallur monument kulture, ku Themistokli Germenji ka shpallur Korçën krain autonome, është shkatruar. Të fakte ka denoncuar kryetari bashkisë Niko Peleshi, I cili tha se Shtëpia Muze është dëmtuar nga mjetet e rënda në orët e para të mëngjesit, nga persona ende të panjohur. Ne, si institucioni bashkisë, kemi bërë sot punën tonë, po përgatisim denoncimet në polici dhe në prokurori. Mendoj që duhet të mbajë një qëndrim edhe institucionet e tjera, në këtë rast Drejtoria Rajonale e Monumenteve të Kulturës, Ministria e Kulturës, dhe duhet përgjigjet për të, nuk është bashkia që përgjigjet. Ligji I trashëgimisë kulturore detyron këdo që edhe nëse shembet një monument kulture për arsye të ndryshme, ai duhet detyrimisht në zbatim të ligjit të rindërtohet siç ka qenë. Për këtë situatë kryetari I bashkisë ka akuzuar edhe Drejtorinë e Monumenteve të Kulturës për mos investim në këtë godinë. E cila ka ardhur duke u degraduar nga viti në vit. Ndërtesa ishte pak e amortizuar, por ky përfundim nuk vjen nga amortizimi. Interesimi thjesht ka qenë për ta ruajtur të paktën në këtë gjendje dhe më vonë duke parë mundësitë për ta restauruar. E ndërsa policia nuk ka ende asnjë të dyshuar për këtë vepër penale, bashkia ka shmangur dyshimet, duke qartësuar se në këtë zonë nuk ka asnjë leje për ndërtim pallati.